Kontrata kolektive shkaktoi debat të martën mes ministrit të financave Hekuran Murati e kryetareve të komunave. Agim Aliu, kryetari i Asociacionit të Komunave të Kosovës, tha se nga kjo po sfidojnë çdo ditë të punës së tyre me jo stabilitet financiar, pamjaftueshmëri buxhetore, pengesa e bllokada sistematike. Ai kërkoi nga ekzekutivi që të bëjë rimbursimin e tyre për shkak se komunave u janë marrë afro 115 milion euro si pasoj obligimeve financiare. Qeveria e Republikës Kosovës të rimbursoj mjetet e shpenzuara deri më tani nga komunat për obligimet financiare që vijnë nga kontrata kolektive. Të mos lejohet bllokimi gjirollogarive të komunave për arsye të përmbarimeve si pasoj obligimeve të dalura nga kontrata kolektive. E ministri i financave Hekuran Murati tha se një kërkesë e tillë nuk mund të realizohet nga qeveria për shkak se nuk ka mjete buxhetore. Derisa shtoi se për mos ekzekutimin e pagave për mësimdhënësit e vitis, është gjetur një zgjidhje afatshkurtër për muajin shtator. Sa i përket muajve të ardhshëm, duhet të shohim pra se cilat janë mundësitë dhe kapacitetet në mënyrë që edhe ne t'ju asistojmë si Ministri e Financave kudo që ka nevojë sa i përket gjetjes së mënyrës të realokimit të mjeteve brenda për brenda kufive buxhetore që keni në mënyrë që të mos hasim në pengesa apo në raste të mos mundësisë ekzekutimit të pagave. Por një zgjidhje e tillë, kryetari kësaj komune thotë se vetëm sa ka shkaktuar dëme tashmë të mëdha financiare. Kemi provu me gjithë zgjidhjet që bëllë për këtë muaj pogat sektorit të arsimit mu pagu, si fleksibilitet dhe nevoj naturisht përshka këse janë qytetorët komunës të në kom një obligim, por ndryshe nuk është zgjidhje kjo, absolutisht, asë është zgjidhje afat shkurte, asë afat gjote. Zgjidhje afat gjote është të rimbursimi dhe morre përgjësive të ati që ka nënshkru që i bje qeverisë. As të martën e 8 tetorit, rreth 800 mësimdhënësve të komunës së Vitisë nuk u janë ekzekutuar pagat për muajin shtator.